Hanefi Muharrem 25, ndërsa Haxhi Avdyli 59 vota. Ky është momenti kur Haxhi Avdyli futet seriozisht politikës. Karrierën e tij sekretar degë LDK-s në Prizren, Dr. Avdyli nisi duke përmendur disa vlera të shoqërisë që fillojnë qysh nga familja. Por ne do të punojmë bashkarisht me ju që të ndojmë këto vlera. Të ndojmë vlerat e filozofisë rrugoviane, të cilat janë vlerat e traditës familjare, vlerat e dignitetit personal, barazis, drejtsis dhe solidaritetit mes nesh. Por këto vlera bie ndesh me veprimet që dyshohet se vitin më vonë i kishte bërë Avdyli, që në 2017 nisi fushatën për deputet të Kuvendit të Kosovës. Porosit që ja keni lënë gjeneratës së re për me dashur lidhjen tonë, një përshëndetje për gjeneratën e re. Rjetet sociale ishin një ndër format për të bërë fushatë, dhe këtë platformë përdorte edhe politikanë nga Prizreni për të bindur elektoratin që të besojnë atij. Mirë po, një mesazh i ardhur në llogarinë e tij në Facebook pa përmbajtje politike duket se tundoi deputetin e ardhshëm të Kuvendit të Kosovës. Një mesazh i erdhi atij nga adresa e një gruaje nga një fshat i Suarikës. Ajo si shkruan sinjali ofroi shërbime seksuale deputetit të ardhshëm, i cili duhet të paguante 500 euro për këtë shërbim. Në dokumentet e sinjalit shihet edhe dëshmia e gruas, e cila kishte qenë nxitur nga e fejuar e saj për ta bërë këtë veprim. Pasi u fejova në 3 muaj të parë, NK ma ka marrë pas vorte në Facebookut tim që unë nuk e kam përdorur më prej se jam fejuar. Ai ka komunikuar me persona të ndryshëm, me shkuj në emrin tim. Ka bërë marrëveshje me 500 euro me personin Haxhi Avdyli, ku ati ka thënë se unë dal me para për shërbime seksuale. Këto persone kanë nxitur me fotot e mia, të cilat mi kërkonte si e fejuara e tij, dhe unë ja dërgoja pa ditur se çfarë po bënte ai. Pra ka biseduar në emrin tim. Pastaj unë jam detyruar të kem marrëdhënie seksuale me këtë person, i cili mi ofroi vetëm 200 euro. Lidhja jon është e fortë dhe nuk prishet pasi bazohet në besim. Avdyli që mendonte se vetëm besimi ruan lidhjen, bante komunikim me të fejuarin e viktimës, që jetonte në Gjermani. Përmes tij organizoi takim me gruan në Kosovë. Avdyli i martuar dhe babai tre fëmijëve. Sipas dokumenteve të sinjalit, kishte shkuar me veturë, e kishte marrë gruan në Suarek dhe kishin shkuar në një hotel në Prizren. Nuk ishte në Gjermani. Ai pasi që ka komunikuar me personin në fjalë në emrin tim, më ka thirrë mua në Viber dhe më ka thënë se ti duhet të dalësh me këtë person. Ai po të pret te rruga e fshatit në Shirok me një xhip. Më ka thënë se ti e 500 euro dhe parat merrja para se më hyp në kerr. Pastaj më ka thirrë në telefon me pare dhe ka mbajtur hapur tërë kohën të siguroj se çfarë po bëj unë. Unë hypa në kerr, paret ja mora pasi hypa sepse frikohesha mos po shite dikush. Pastaj ai më dha vetëm 200 euro sepse më tha shumë jam 500 euro. Shkuam në motel në Prizren pa ta marrëdhënie seksuale me të dhe në kë tërë kohën ka dëgjuar në telefon sepse më ka detyruar të mbaj telefonin e hapur. Më ka thënë pse 200, unë të kam thënë 500 euro ty. Prokuroria themelore e Prizrenit, që të dielën ka qenë paqasshme, ka mbyllur hetimet për këtë rast, pasi sipas tyre nuk janë gjetur dëshmisë NK e ka detyruar apo ja ka mundësuar marrën me prostitucion gruas së tij. Ai është deputeti që la lidhjen demokratike të Kosovës për t'u bashkuar listës së Vjosa Osmanit, ka mohuar këto pretendime. Ai madje ka paralajmëruar pa dije për ato që i quan shpifje dhe fabrikime të kundërshtarëve politik. Askush nga kambi Vjosa Osmanit, të dielën nuk është deklaruar lidhur me këto pretendime, kurse Avdyli që ka paralajmëruar pa dije, i qëndron besnik motos, e ardhmja u takon atyre që guxojnë.